Të nderuar të pranishëm, si vjet janë bërë 20 vjet nga përfundimi i luftës në Kosovë, paqja që u arrit me intervenimin e Aleancës Vere Atlantike në pranverë në vitit 1999, ishte mbi të gjitha rezultat i një politike vizionare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Ky vizion i dha fund një herë për gjithmonë tragjedive të një pasnjëshme në këto anë të Ballkanit dhe Evropës, me shpresë për të shëndruar paqen atij viti përmes paktit të stabilitetit në një fillim të ri për të gjithë rajonin. Samiti Selanikut i Bashkimit Evropian në vitin 2003, në vijim të këti hapit të mas strategjik të Washingtonit dhe Bruxellit, edhe formalisht hapi kapitullin e perspektives evropiane për të gjitha shtetet e Ballkanit përëndimor. Kosova u bështet në shkurtin e vitit 2008. Se bashku me njohjet e parët e pavarësisë e Kosovës, erdhe mesazhi për perspektiven evropiane për shtetin më të ri në rajon dhe në Evropë. Se çfarë ka ndodhur më pas, kur bëhet fjalë për transformimin e paqes në një gjendje permanente dhe stabilizim afatgjatë në mes të shtetit dhe popit të kësaj pjesë të Evropës. Nuk mund të mburemi askush, as në rajon, as në Bruxell, me rezultatet e këtij projekti të përbashkët. Paqja para 20 viteve solli një entuziazëm të jashtëzakonshëm të të gjithë ne, qofshin politikan apo qytetar të kësaj ane të Evropës. Nuk besoj që ka pasur politikan apo qytetar të Kosovës apo kudo në këtë pjesë të Ballkanit që ka mundur të supozoj që 20 vjet më pas e gjithë ky rajon nuk do të bëjë pjesë e Bashkimit Evropian. Kur do të besonte që marrëdhëniet mes të këtyre shteteve dhe popeve nuk do të bëheshin sipas shembullit të Francës dhe Gjermanisë në 20 vitet e para pas përfundimit të luftës së dytë botërore? Askush nuk ka mundur të imagjinoj në verë në vitit 1999 që 20 vjet më vonë ne ende nuk do të kemi një marrëveshje politike me Serbinë për njohje reciproke dhe krijimin e rrethanave të qëndrimit të mirë. Janë humbur rastet e mëdha që të arrijmë këtë marrëveshje, ndërsa ne kemi qenë të gatshëm gjithmonë që të shtrim dorën për marrëveshje. Paqja afatgjate e Ballkanit Perëndimor, në mos të modhe varet nga paqja përhershme në mes të shtetit e Kosovës dhe Serbisë, pra nga një marrëveshje gjithëpërfshirëse në mes Kosovës dhe Serbisë, e cila nuk ka si të mos përfundoj pa njohjen reciproke si dy shtetet e pavarë dhe sovrane. Kjo marrëveshje, me gjithasë, si shdijet, ka dhe anën tepër të rëndësishme të shtytjes politike dhe ekonomike nga anë e Bashkimit Evropian. Jemi të vedishëm për hamendjet, dyshimet dhe ngecjet e Bruxellit kërshi shteteve të Ballkanit përëndimor. Ne në Kosovë po paguajmë çmimin e rënd të shtyrjes e vendimit për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Pra, në është bërë pa drejt njësoj si dhe Shqipërisë, por dhe Maqedonisë e Veriut. Por jam i sigurt që tër kjo, as për ne në Kosovë, dhe as për miqtanë në Shqipëri, apo Maqedoninë e Veriut, nuk shkakton amendje, dyshime dhe ngecje se çka duhet të bëjmë dhe si duhet të sillemi tash tutje në raport me Bashkimin Evropian. Ne duam të bëhemi shtetë anëtare të Bashkimit Evropian, sa më parë që është të mundur, sepse nuk kemi fat tjetër politik dhe historik, dhe as që duam fat dhe armëni tjetër politike dhe historike. Këtu me duhet të kthehemi bindjes ime të thellë,
që sa më mirë do të ishte që gjitha shtetet e Ballkanit perëndimor së bashku do të inkuadroheshim në Bashkimin Evropian. Natyrisht, në ndërkohë, ato do duhet të zgjidhim të gjitha problemet dhe mosmarrëveshjet që kanë mes vetë shtetet tona, pra ne që kemi. Jam i bindur që skena politike kosovare ka vullnet të përbashkët që sa më parë që është të mundur të vazhdojmë bisedimet me autoritetet e larta të Serbisë me shtytjen e fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për marrëveshje gjithëpërfshirëse. Nuk kemi kohë për të humbur, kohën dhe rrethana ndërkombëtare të cilat mund të parashikohen nuk i kemi aleat. Dialogu nuk ka alternativë, përkundrazi shpërshpejton edhe procesin për antarësim në familjen euroatlantike. Dhe njerë, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj dhe urime për këtë samit. Faleminderit.